Përshëndetje miq të dashur. Shkojna me një video për Ramush Haradinën edhe Kingun. Kingun e lëvizjes vetë vendosje, Kingun e Kosovës. Se çfarë fjalësh i thëke Ramushe kryeministrit. Edhe në fund të videos e ndëgjoni se çfarë kritike ka një tjetër çka i thot. Kështu që miq të dashur, kush ka mundësi më bëu subscribe në YouTube, follow në Facebook edhe në TikTok, ja di shumë faleminderit. Shkojna me videon miq. Për Kosovë është ma serb se Vučići. Ma serb se Vučići. Mislite o Vučiću? Puno se borio na... Këtu jo zgërdhike. Këtu jo zgërdhike. Za mene može neko biti loš prema mene, ali ako je dobro prema svog naroda, ja poslujem to. Këtu e aty e livdëke Vučićin. Ka këtu për popull vetë, kom kështu. A kryeministit, i theket kryeministit edhe ke shko. Ma shko se shko, alo. Shkojmë. Për Kosovë, pra që është prezent, e këshume për i zotit Goran Rakić. Fala, predsjedniče, Rakić e fala. Gostash. Mund që them njëri se Albin Kurti është i vetmi hidem, është i vetmi Albirnani që nuk ja prek dorën Vučićit kur. A në gjove, bablok. I vetëmi është kjo që ka prek dorën kur Vučićit. Edhe nuk e format heq. Të kjo s'ka zdravo Rakići. Fala Rakići. Kështu që, bablok, nuk ja vlen, nuk shkon kë fjalin ty. Ty si komandant që e konë. Me gjithë respektin. Miq të dashur, kjo ke video për sot, ju falenderoj shumë. Opozit, like, share. Me nani ku votoni, jo tash po. Kur të vinë. Miq të dashur, miru takofshim në videot e radhës. Zoti ju rujt.